mënyra me bashkim, me komunja. Kjo është një klasë në një shkollë në fshatin Krilev të Kamenicës. Një nxënës është në klasë të 5, një në të 6-ën dhe i treti në të 7-ën. Të gjithë ata mësojnë në klasë të njëjtë dhe i dëgjojnë mësimet nga i njëjti mësues. Osman Ahmeti është njëri nga pak mësuesit që nuk i bindet vendimit të komunës së Kamenicës për ta mbyllur këtë klasë. Këtë vendim e kemi prit me kaqardhje, me gjithse fshatrat dhe mëhonë i duhet me pas kushtet mira, hapjet shkollave, ambulancave, jo mbyllet shkollave. Kamenica është bërë komuna e parë në Kosovë që ka filluar të mbyllë shkollat ku ka më pak se 20 nxënës në një klasë. Si pas planit, këta nxënës do të mësojnë në shkollat të tjera ku ka më shumë fëmi. Vendimi është pritur në format të ndryshme nga banorët e këti fshati malor. Shumë prindër hezitojnë t'i dërgojnë fëmijet e tyre të shkollohen në qytezën e Kamenicës. Por premton Demoli, baba i Kaonit dhe Efronit, është pajtuar me vendimin e komunës dhe tash ata shkojnë në shkollë me autobus. Idejnë e këmë përkra këtë fa reformen, se këtu kemi me të panë zonë, nuk është puna bashkë mësimit dëpte, po cilësia mësimit të punë e dëpte shko ku i mësë konkurës ka posë konkurencë. Edhe me 4 zonë, 3 zonë, nuk besoj që ka cilësi të arsimit. Që aty është, tash njëri më nëhet për që ta thëmi, unë e kom qefë mi qua të ku është ma mirë. Mënoj që puna me mirë në Kamenicë për i mas luftës që bashkë që kjo. Kaoni dhe Froni dhe shumë fëmijë të tjerë vazhdojnë të bëjnë nga 20 km me autobus nga shtëpia në shkollë. Komuna thotë se do të vazhdoj të paguaj transportin për nxënësit të cilëve i umbyllet shkolla. Kryetari komunës së Kamenicës që ndron Kastrati thotë se ky vendim është marë pasi kishte rënje të madhe të numrit të nxënësve, si dhe rënje të cilësisë në mësim. Kemi punu për një vit, kemi diskutu me krejt, e kemi kuptu që ma shumë se gjysme në shkollave, komunën e Kamenicës, veç në vitin e parë janë ma pak se 5 nxënës për klasë. Rrjedhimisht, na i kemi disa shkolla, që është numri shumë i vogël i nxënësa. Kure kemi shiku gjatë viteve, rënja e numrit nxënësa është 44%, edhe aktualisht, në Kosovë, ligjërisht, e kemi obligim ku një mësim dhënës duhet me qenë për 20 nxënësa në klasë. Kamenica është bërë komuna e parë që ka marrë vendim për mbyllin e shkollave me pak nxënës, dhe ky vendim është duke u përcjell me interesim të madhë nga komunat e tjera. Rinor Qehaja, një njohës i çështjeve të arsimit, thotë se ky vendim ishte i ngutshëm sepse nuk është përfshirë Ministria e Arsimit. Neve kemi kundërshtu iniciativën në komunën e Kamenicës për mbyllje shkollave, jo si të paduhur, por për shkak që është e ngutshme dhe e panevojshme për të zbatuar nga një institucion lokal. Neve vlerësojmë që iniciativa të tilla për probleme që prekin edhe komuna të tjera dhe që shkon përtej nivelit lokal, është e domosdoshme që të përfshihet në veçantë institucioni i moshtit. Në këtë komunë të vogël, deri më tash janë mbyllur 5 shkolla dhe planifikohet që të mbyllen edhe 14 të tjera. Këta nxënës më herët kanë ecur me kilometra për të shkuar në shkollë, sot ata i vazhdojnë mësimet në klasa më të mëdha dhe kanë zënë shoqëri të re.